Është regjistruar rasti I parë me COVID-19 tek qerdhet publike në Gostivar. Bëhet fjalë për një edukatore të moshës 40 vjeçe, e cila gjatë weekendit ka shfaqur temperaturë të lartë dhe menjëherë është testuar. Rezultatet e testimit I ka pranuar të hënë dhe ato kanë dalë pozitive. Edukatorja po trajtohet në kushte shtëpiake sepse është me simptoma të lehta, ndërsa 10 fëmijë të grupës 2 deri më 3 vjeçe janë në izolim shtëpiak bashkë me përkthjellsen e grupit. Kështu deklaroi zëvendës drejtoreshe e qerdheve publike të qytetit në Gostivar, Arbena Aliu. Edukatorja është e grupës 2 deri 3 vjet që u theq fëmijët. Ajo deri të premten ishte në punë, nuk kishte asnjë simptom, asnjë gjë. Në u lajmëruar weekend, gjatë weekendit në shtëpi, pasi kishte simptome të lehta dhe për atë udhëzum të shkonte të testohet. Djena tregoi se kishte dalë për fat të keq pozitive. Tjetër rast këtu nuk kemi, edhe ajo është me simptoma të lehta. Duhet të izolon 10 fëmijë dhe përkthjellësja që është aty në atë grup. Do me thonë me njëherë dhomat I ku ishin u dezinfektu komplet si para se të hapën qerdhet, I muruam të gjitha masat e nevojshme, tash dhe të shojmë pas 14 ditësh pra përsëri do të testohet edukatorja, nëse gjithë shka shko në regull, do të kthehen në vendin e durë dhe në fëmija që rinë në shtëpi. Edukatorja nuk e din se nga e ka marrë virusin, sepse ka bërë kujdes permanent. Janë testuar edhe antarët e familjes së saj, por që të gjithë kanë rezultuar negativ. Edukatorja dhe vetë nuk dinte se ka e ka marrë, pasi antarët e familjes nuk ka pas kontakt me dënjim e COVID që ka qenë 19, dhe të gjithë antarët janë testuar, të gjithë kanë dalë negativ përveç edukatorës këtu në Çerdhet që ishte te na. Se sa ky rast ka krijuar frikë tek prindërit për sigurinë e fëmijëve të tyre, ende nuk dihet dhe kjo pritet të shihet gjatë ditëve në vijim, por gjithsesi nga dita e djeshme deri më sot, numri I fëmijëve në Çerdhe është rritur për 10. Ndërkaq që nga hapja e tyre pas periudhës 7 mujore që u mbyllën si prevencion nga virusi korona, në Çerdhe startuan 117 fëmijë. Deri më sot numri ka arritur në 250. Zëvendës drejtoresha Aliu I siguron prindërit se po respektohen të gjitha protokollet për qëndrim të sigurt të fëmijëve në Çerdhe. Pritshim që të shkon puna në rregull, pasi numri çdo ditë vinte duke u rritur I fëmijëve. Filluam me 117, deri sot jemi 250 kemi arrit. Këtu në Çerdhe mirën të gjitha masat sa I përket dezinfektimit. Të gjitha mësuesët I respektojnë protokollet ashtu siç duhet. Tani për tani kjo gjendje momentale. Ndryshe që nga fillimi I pandemisë, sipas statistikave të Institutit për Shëndet Publik, në regionin më të gjerë të Gostivarit, bashkë me komunat Vrapçisht dhe Mavrove Rostush, deri në ditën e djeshme janë regjistruar 1040 persona të prekur nga virusi korona. Prej tyre 879 janë shëruar, 104 janë raste aktive, ndërsa 57 e kanë humbur jetën.